Kontrolli teknik ka qenë një tjetër pjesë shumë e rëndësishme e mirë menaxhimit. Të gjithë mbajnë mend se si bëhej kolaudimi, një kolaudim i dhënë në një koncesion 10 vjeçar, që çdo vit që kalonte bëhej gjithmonë më e vështirë për qytetarët. Ishte totalisht e padisiplinuar e gjithë situata dhe në rrugët e Shqipërisë ata që konsideroheshin të kolauduar nuk përmbushnin asnjë kusht për të thënë të vërtetën. Kështu që ne morëm një vendim që në fillim u duk ekstrem, pasi vendosëm që DPSHTR-ja duhet ishte përgjegjëse për kolaudimin e automjeteve në Republikën e Shqipërisë. Të gjithë dyshuan, por faktet treguan që në muajt e parë që mënyra se si ne ngritëm të gjithë procesin e kolaudimit, logjistika e re, pra vendet e reja në të gjithë Republikën për kolaudim, stafet e trajnuara, instrumentat inovativ dhe për më tepër rregulli dhe transparenca bën që kolaudimi në Republikën e Shqipërisë të kthehet në një proces pa shumë mund, në një proces të drejtë, një proces i cili nuk ka nevojë të njohësh askënd, mjafton që automjeti jot të plotësoj kushtet e duhura. Në ndërkohë që nga ana tjetër duhet thënë që numrat në rastin e kolaudimit janë me të vërtet impresionues. Nga viti 2020 deri në vitin 2025, 1.627.276 mjete kanë kryer kolaudimin në Republikën e Shqipërisë. Prej tyre janë refuzuar 490.112 mjete. Pothuajse 1/3 e tyre. Në ndërkohë, testimet online janë një tjetër risi e ofruar nga DPSHTR dhe duhet thënë që në një botë gjithmonë më të digitalizuar, në një botë kur të rinjt duan gjithmonë e më parë të kenë akses në drejtimin e automjetit, sigurisht digitalizimi dhe përafrimi teknologjik në telefonin e secilit, në iPadin e secilit apo edhe në kompjuterin e secilit, ka qenë hapi më i mirë që kemi bërë, duke shkurtuar kështu burokraci, letra pafund dhe duke i dhënë mundësi secilit qytetar për akses sa më të shpejtë. 457.774 testime janë kryer online, ndërkohë që kemi 27.000 instalime të bëra nga telefonat iPhone dhe 20.621 instalime në Android. Pra si që thash, gjithçka bazuar në faktet vërteta, gjithçka bazuar në shifra. Megjithatë, sot kërkohet gjithmonë e më shumë që shërbimet të kenë cilësi akoma më të mirë, që kuadrion ligjor, kodi rrugor ka pësuar disa herë ndryshime, të cilat kanë për synim për afrimin me kuadrin ligjor të Bashkimit Evropian. Shqipëria synon që me përfundimin e autostradave që po ndërtohet të jetë pjesë e korridoreve europiane. Shqipëria tashmë është një nga habet turistike më të zhvilluar dhe ju e dini më mirë se unë që numri i automjeteve gjatë verës, automjeteve të cilat merren me qira apo edhe automjeteve që futen nga pikat kufitare është krahasimisht me vitin 2019 disa fish i rritur. Të gjitha këto kërkojnë akoma më shumë angazhim. Dhe pavarësisht gjithë punës të mirë që është bërë në DPSHTR, ne duhet të angazhohemi akoma më shumë, të injektojmë teknologji të re, të injektojmë inovacion dhe mbi të gjitha, të kemi shërbime transparente dhe të shpejta. Për këtë arsye, DPSHTR-n do ta drejtoj sipas vendimit të bordit, duke nisur nga sot, Kreshnik Bayraktari. Kreshniku ka vite që punon me transportin rrugor,
është inxhinier mekanik, pra do keni në krye një profesionist i cili ka investuar edhe në edukimin e tij. Një person i cili prej kohësh ka kontribuar në transportin publik në Ministrinë e Infrastrukturës dhe të Energjisë dhe në Bashkinë e Tiranës dhe më shumë se një vit ka drejtuar portin e Durrësit, duke u futur edhe në një fushë tjetër të transportit, atë të transportit detar. Kreshniku është një bashkëpunëtor i mirë, është një zyrtar i ndërgjegjshëm dhe për çka unë mund t'ju garantoj, duke e parë edhe dje nga impakti i ndarjes me punonësit e portit të Durrësit, do t'jetë një drejtues mbështetës. Pasi të gjitha punët e mira bëhen me skuadra të mira, me skuadra të motivuara, me skuadra ku gjithë secili nxjerr pjesën e tij më të mirë profesionale dhe nga ana tjetër mbështet edhe shokët për t'u përmirësuar. T'jeni të sigurt që Kreshniku do ta ofrojë të gjithë këtë proces, edhe sepse ka eksperiencë të gjatë në menaxhim dhe drejtim, por edhe për shkak se ka një karakter të tillë përbashkues, që do të mbështeste secilin prej jush në një mision dhe vizion të qartë që DPSHTR-ja dhe Ministria e Infrastrukturës